dhe peshini këta tifoz që janë përkrojë që ne kanë përcjell non-stop për mrapa. Që qyteti i Liris, tradita e Liris, modësia e klubit një gjotë të tiju e meriton. Që të përkrav zëri tyre që është shumë i fuqishëm dhe është ma lent të kyqesh leshes. Ne kemi pat respekt maksimal dhe i kundështarit Olimpionës, se kemi ditë që jemi skuadrë më e fortë se skuadrë Olimpionës. Thjesht kemi luajtur. Për Super League!
atje Tronditja! 1-0 vetë shumë situatën. Kështë arkimi dhe aftan qërkimin të fatë. Një 120 minuta nuk mjaftohen penaltit, do të vendosin. Qytet kom lind, këtu kam e dik. Po i prezentoj ultras të vërtit. Se kem probleme gjujt, as probleme pre. Dvesh krejt black, numri nuk ma nje. Bashkimi po fuqin, ka thon di kruploki. Po një kitra ditën që na kaloni pori. Ta edin zonin prej, largenin kur hina. Arbalgjit po vin, piskoma në tribina. Bashkimi kampion, Liria kampion. Për gjithmon ju e dini, Arbalgjit ku i keni. Bashkimi kampion, Liria kampion. Për gjithmon ju e dini, Arbalgjit ku i keni. Prizren 0-4, Prizren 0-4. Po edhe menaxherit ton, i cili na ka përderi.